Gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për 83 vjeçarin Agim Shkullaku, i cili 3 ditë më parë në Korçë plagosi me çifte djalin e tij. I moshuari qëlloi të birin gjatë një konflikti për motive të dobta. Organi i akuzës ka kërkuar arrest me burg për të moshuarin, masë e cila është pranuar nga gjykata, ndërkohë që mësohet se avokati i mbrojtjes edhe për shkak të moshës së Shkullakut ka kërkuar masën e sigurisë arrest shtëpie. 83 vjeçari nga fshati Stropc vetëm pak ditë më parë pas një sherri që ka patur me djalin e tij 47 vjeçarin përparim Shkullaku, ka qelluar dy herë me çifte në gjoks ndaj tij, duke e lënë të plagosur rënd. Pak ditë më parë përpara grupit hetimor, i moshuari është shprehur se ka plagosur të djalin e tij pasi është në gjendje të rënduar psikologjike pas dhunës së ushtruar nga djali. 47 vjeçari ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin e traumës në kryeqytet, por jashtë rrezikut për jetën.